Mirë se vini në kanalin ton, gatim, art dhe shije. Përshëndetje, do të përgatis sot fasule, por fasule disi të veçanta, pra fasule në tavë, ju nga to fasule që i mësuar të përgatisim zakonisht, pra në tenxhere, por do t'i bëjmë në tavë në furrë. Dhe e veçanta tjetër e këtyre fasuleve, është se do të ketë një përgatitje shumë të shkurtur, pra për 5 minuta mbaron përgatitja e fasuleve. Përveç kohës së zierjes, atëherë produktet që do të na nevojiten janë, pra sikur se thanë fasulet, një tas me fasule, apo nuk mund të them masa fikse, sepse varet se sa do të përgatisni ju, do të na nevojiten 2 kukra qep, 3 speca jeshil, një të kuq, sepse janë më të vegjël specat jeshil, mund të përgatisni dhe me karrota, por unë sot i bëj vetëm me speca jeshil, do të na nevojiten hudhra, krip, piper, vegete, Nenexhik, spec i kuq, salc dhe gjithashtu do të përdor pak mish qingji, pra pjesën e brinjve. Atëherë vazhdojmë në fillim do të presim qepët, nuk ka rëndësi mënyra se si presim. Do t'i vendosim në një tenxhere me presion. Do shtojmë hudhrat, pra të gjitha produktet do të përfundojnë në tenxhere. Të gjitha së bashku pa i kavërdisur në fillim njërën pastaj të tjerat me radhë. Pra do t'i shtojmë të gjitha në tenxhere, qepën, hudhrën, specat, kripën, piperin, energjikun, ja pra të gjitha erzat, nga një lukë qaj, kemi dhe veget, i shkon shumë në energjiku fasuleve, atë shtojmë dhe specin e kuq, pak spec të kuq pikant, shtojmë një filxhan kafeje me salc, gjithsesi këto janë opcionale, nëse doni më shumë në ngjyrë më të fortë, atëherë mund të shtini edhe më shumë. Shtojmë pra dhe pjesën e brinjëve, i shtojmë vaj ulliri, e mbulojmë me kapak dhe vend të zjej, ja pra, e ka pirë ujin e saj, dhe në këto moment është gati për të shtirë fasulet, fasulet më pari kam lënë për gati 2 orë në ujë të ftohtë, dhe sikur se shikojnë janë të bymyra, pra janë të, e kanë dyfishuar masën, dhe shtojmë ujin e nxehtë, dhe do t'i lëmë të valojnë zakonisht si që i bëmë në zakonisht për fasulet. Janë duke zirë pra, për gati 20-25 minuta, dhe do t'i lëmë pak lëngë, do t'i shtojmë tani në tavë, pra janë fasule që do të shtrohen dhe do të bëhen në tavë, në furrë, unë përdojnë dhe tavë balte, unë e përdojnë tavë qelqi që ju të keni mundësi të shikoni, e vendosim tani në furë, deri sa të filloj dhe të trashet, pra të mpikset pak dhe të formoj një kore sipër, ja pra, ka përfunduar dhe kjo është përfundimi, është një gjellë që do të hajt me shumë pak lëngë, ndryshe nga fasulja tjetër që përdoret në tenxhere. Faleminderit që më ndoqët, kalofshi bukur në vazhdim. Nëse ju pëlqejnë videot tona, mos harroni të na bëni subscribe.